Arber Hoxha është drejt largimit nga Dinamo Zagreb, ndërsa Meciki raporton se është gati të transferohet te UiZ Łódź. Klubi polak do të paguante rreth 5 milion euro për të siguruar shërbimet e Hoxhës në merkaton e verës. Ky transferim do të konkretizohet vetëm nëse UiZ Łódź qëndron në elitën e futbollit polak. Aktualisht mban vendin e parafundit në renditje dhe rrezikon seriozisht. UiZ-u ka treguar se beson te futbollistët shqiptar. Pjesë e tij janë edhe Julian Shehu, Lindon Selahi dhe Andi Zeqiri. Hoxha ishte autori i golit për Shqipërinë në Poloni. Deri në përfundim të pjesës së parë, ishte si hero për kuqëzinjtë drejtuar nga trajneri Silvinho. Edhe pse kombëtarja shënoi e para me sulmuesin Arber Hoxha në minutën e 42, nuk mundën ta mbronin avantazhin në pjesën e dytë kundër Polonisë. Finalizimet e Lewandowskit dhe Zielinskit rezultuan përcaktues te polakët, e përkthyer me përfundimin e ëndrrës amerikane për ekipin e Silvinhos. Në bazë të SofaScore, Arber Hoxha dhe Julian Shehu morën notat më të larta, 7.3, shoqëruar nga Hysaj 7.2 e Kazim Laçi 7. Vlerësimi më i dobët i takoi portierit Tomas Strakosha, 5.5. Gardiani i Shqipërisë ishte fajtori kryesor në golin e barazimit, teksa tregoi pasiguri në dalje dhe i dha mundësi rivalit për të ndryshuar rrjedhën e ndeshjes. Trajneri i kombëtares shqiptare Silvinho doli në një konferencë për mediat pas humbjes kundër Polonisë. Ai u shpreh i zgënjur për rezultatin, por jo për paraqitjen e lojtarëve tanë. Ndër të tjera, braziliani vuri edhe një herë në pa cilësitë e polakëve dhe në fund deklaroi se po paguajmë një çmim të madh që nuk e mbyllëm ndeshjen në kohë. Jam i zgënjur për faktin që nuk arritëm të mbyllim ndeshjen pas shënimit të golit, por nuk jam i zgënjur dhe nuk më ka mbetur peng loja. Jam shumë krenar për lojtarët, atë që ne kishim menduar ata e bën në fush. Kemi pasur një ndeshje kundër Polonisë, një skuadër që është mësuar në Europian, botëror, ka lojtar të nivelit të lartë dhe po ashtu një trajner shumë të mirë. Praktikisht në 12-15 minutat e para e prisnim që të bënin shumë presion, por qëllimi ynë ishte të rinisnim dhe arritja në zonën e kundërshtarit dhe arritëm të shënojmë. Ata nuk kanë në fakt vetëm 2-3 lojtarë të mirë që luajnë për skuadrat më të mira të botës, por në fakt të gjithë lojtarët janë të nivelit të lartë fizik. Është mëkat që nuk arritëm dot ta mbyllnim ndeshjen, por futbolli është i tillë dhe kjo ndodh në një finale të Championship ose në Kupën e Botës. Jam i zgënjur që nuk arritëm dot të shkojmë përpara se vërtet kishim mundësi. Me gjithë respektin për skuadrën polake dhe trajnerin, por besoj patëm mundësi të ecnim përpara. Në fakt jam i trishtuar dhe i zgënjur për rezultatin, por luftuam kundër një skuadre shumë të fortë. Nisëm punën tonë që nga janari për këtë ndeshje. Kontrata është deri në muajin korrik dhe më pas do të vendosim. Ka qenë një rrugtim prej 3 viteve ku ka ndodhur çdo gjë. Ka pasur lojtar që kanë luajtur 90 minuta të dielën dhe mërkurën, ka pasur lojtar që nuk kanë marrë minuta fare dhe pas skuadër fare. Ajo çfarë ka bërë diferencën është se kanë bërë mirë për ne. Jemi një skuadër në rritje. Jam krenar për mënyrën si janë prezantuar në ndeshje. Ata lënë çdo gjë në fush dhe kanë kënaqësi për të përfaqësuar Shqipërinë. Kemi edhe 24 orë kohë për të menduar. Kemi një udhtim drejt Valencës, ku do të ndeshemi me Ukrainën. Kemi ndeshje të rëndësishme. Do të mbyllet ky cikël, do të vijë momenti. Performanca e pjesës së dytë nuk ishte si e para. Pas atij 15 minutëshi luajtëm mirë. Polonia bëri kundërsulme dhe u mbrojt. Në pjesën e dytë patëm një shans për ta mbyllur ndeshjen, por është e vështirë. Nuk jam i zgënjur për paraqitjen e lojtarëve. Kam respekt për Poloninë. Ju riktheva një ndeshje të para 4 viteve. Nëse do të bënim golin e dytë, do të ishte e vështirë për ta. Është një ditë e trishtuar dhe paguam një çmim të lartë në momentin që nuk arrim të shënojmë, deklaroi ai.